kemi shëtitur në shumë vënde të botës, rikëthejmë përseri në Prishtinë, sepse nuk ka si vëndin, aqë më tepër në studion tonë ku mbushet plotani me tëftuar që i prezenton Merita. Dhe kure përmende këto, jo rastësisht edhe mi jemi i rangu si njerëzit më të lumtur në rajon opozitën e 29. E erdhëm përseri. E urojmë që kjo lumturit në shpërblehet me punë më shumë, sepse jo vetëm me qenë ashtë të lumtur. Dhe po më duket që organizatat në të lumtur? Po që se se... Një status dhe para 5 pare dhe me 5 në pas kam bo këtë kubertim. E mirë kjo, e mirë dhe për statusin e jemi definitivisht të parët. Por, kur kësaj lumturie i shtot edhe punat, të cilën po e bën edhe organizata jo qeveritare, zëri i romve, ashkalinve dhe egjiptianve, së bashku me ambasadorët e edukimit, siç e kemi edhe sot pra më zotriun Liridon Maliqi, bashkë me Denis Avdi, po besoj që lumturia do t'jetë maksimale. Unë në bisedën do t'a filloja me Liridonin, i cili pra në dhjetor të këti vitin fakt e mori çmimin si ambasador i edukimit. Dhe po besoj që ka qenë një mund, një kontribut i madhi juaj, sidomos në çështjen ku fëmijët duhet të shkojnë në shkollë. Dhe kjo ka qenë moto kryesore e kampanjës. Me të thënë të drejtën, Merita, nëse vjen dikush na shikon të katërve, ky duket ambasador. Edhe nga veshja. Kështu që po ja japim fjalën ambasadorit. Faleminderit Merita, faleminderit shumë. Në fakt po tregojmë pak procedurën apo se si ka shkuar kronologjikisht. Ne kemi marrë një email ku vjen për gjitha shkollat e Republikës Kosovës, me sa kam pa unë një thirrje që do të bëjmë një filtrim të personazheve për të zgjedhur ambasadorët e edukimit, e të cilët kanë kontribuar në përgjithësi për avokim, për që të jenë të gjithë nxënësit në shkollë. Pra, në arsimin para universitar që është të obliguar të jenë të gjithë në shkollë, dhe të mos mbetet asnjë pa e kryer shkollimin fillor dhe të mesëm të ulët. Në fakt, ati me elë dhe ato të dhëna, i kam ndarë me të gjithë aktere të shkollës, pra mësim dhënësin dhe stafin administrativ, ku se cili kanë pas të drejt, ashtu si që kanë pas nga gjitha shkolla tjera të drejt të aplikojnë. Në aplikim kanë qenë disa stade apo kërkesa, dhe aty është do ashtë të trebojmë dhe të dokumentojmë saksisht se çfarë kemi kontribuar në veçanti për komunitetin Roma Shkali Egjiptian. Elaborova disa nga projektet që kanë qenë iniciative imja, disa nga projektet që kanë qenë iniciative e menaxhereve të projektit brenda shkollës, disa nga projektet të cilat, pra tjera të cilat komplet këto i kemi realizu në praktikë. Dhe natyrisht, pastaj unë dënse dhe kisha harruar aplikimin, asë nuk e kam ditur a ka aplikuar dikush tjetër, në fakt tash mund t'i pyesim prej shkollës tonë apo shkollave për rreth, po vetëm më erdhi një email tjetër që i e zgjedhur ambasadori edukimit. Në fakt, i kam thënë... Unë kam parë që ka pas konkurencë, ka pas edhe çmime tjera fituara, por këtë pas pak edhe Denisi do të na spjegoj. A kishte mani, pare. Në fakt, këtë s'ka qenë esenca. Nuk ishte esenca, isha, okej. Në fotografi që po shkojnë atje, që po i shof, nuk po shikoj zarf, pra ndaj. Në atë moment, për më shkërzuar nga drejtori i organizatës Roma Shkali Egjiptian, zëri Roma Shkali Egjiptianve, a i qmim, mua më shtuar përgjëtsia, dhe në fakt, në atë moment, nuk më janë dashur asë një mjetë material tjetër asë që e kam mënduar. Pra, po për ati momenti më shtuar përgjëtsia, pra që të kontribuoj jashtë zakoni shumë, edhe më shumë se sa që kam kontribuar më heret, pa marë parasysh që para prakisht më është dukur që po e japë maksimumin, në fakt në këtë rast e kom kuptu që kemi maksimum edhe tjera, dhe më thonë mund të kontribuoj edhe më shumë, pra duket ashtu përgjëtsi, pra jo, ma kini shtu përgjëtsi. E kini shtim bërgjë me një farë mjëre. Pse, Denis? E, po, kështu ka qenë e planifikuar. Jo, në fakt... Keni ditë ku me godit. Në fakt, na jemi shumë të lumtur që i jemi përzgjedh ambasador të edukimit këta të tre, të cilët ndoshta keni me mujtë mi po. Sidomos, zotri Liridon Maliqi, i cili ka dhonë kontribut tjash zakonshëm në zhvillim
zhvillimin arsimor të fëmijëve të komuniteteve romashkali dhe egjiptian. Që kjo si ide na ka ardhur që nga viti i kaluar, me qëllim që me e shpërbly kontributin e njerëzve të cilët nuk vrehen me një farë forme. Janë duke dhënë kontribut, po punojnë vazhdimisht në drejtim të arsimit, të arsimimit të komuniteteve romashkali dhe egjiptian, por e bëjnë me një farë forme si vullnetarisht ose tu e plotësu atë nevojën e përgjegjësisë që e kanë. Edhe tu bazon qëtë fakt që shumica e njerëzve cilë t'japin kontribut edhe nuk ju njihet me një farë forme kontributi që janë t'u edhon, ne kemi janë me idejen e promovimit të këtyne njerëzve, promovimit të kontribusve të heshtur, nëse kisha mujtë mi qujtë, të cilët e kanë një qëllim, e që është arsimimi, e që është zhvillimi njerëzor, e që është kontributi i tyre që me pas so ma shumë suksesshëm, so ma shumë tritë suksesshëm e të cilët kanë me vazhdu me një shkollim so ma të mire, so ma të dentë. Në këtë rast, kemi hapë thirjen, kemi qenë jashtëzakonisht frustru me një farë forme, me faktin se so ka me pas njerëz të interesum, so ka me pas njerëz të cilët kanë japë kontribut e kanë me mujtë me dëshmun fakt të këne kontributin që e kanë dhënë. Në fund, pas përzgjedhjes një komisionit jashtëm, ne kemi arë me një përfundim të përzgjedhjes e tre ambasadorve të edukimit e që kemi qenë jashtë zakone shumë të lumtur me këtë përzgjedhje për shkak se kontributi i tyre nëse kisha mujtë me qujtë nuk ka pas të paguar. Për shkak se gjdo aktivizm, gjdo mundësi e dhënë për komunitetet romashkali dhe egjiptian nga ana jonë jashtë zakone shumë vlerësohet. Ne punojmë për këto komunitetet, për kur e shohim që ka njerëz të jashtëm, të cilët nuk e kanë për obligim, nuk e bojnë specifikisht për komunitetet romashkali dhe egjiptian dhe e bëjnë njëkohësisht, kjo për neve nuk ka të paguar dhe e vlerësojmë jashtëzakonisht shumë. Në këtë rast ambasadorët tanë të edukimit, të cilët i kemi përzgjedh, kanë qenë prej atyre të cilët kanë lënë përshtypje të jashtëzakonshme me kontributin e tyre. Vlen theksohet që sfund me bashkëm qenë në vizitë zotri Dirdan Malisi si që bashkë të e prit për një takim, ishte në teren, të e rikëthy një disa fëmi të një familje në shkollë. Që kjo ka qenë ideja kryesore, për shka i kemi bo. Ideja është që ata të cilët e praktisin... Sepse ndalimit e kështë që qenë ma praktike, që të shfrydzojmë këto minuta. Do të krejt esenca, e krejt kësaj, gjdo përmi në shkollë, dhe fushatat e juaja të cilat i keni bërë në vazhdimësi është, se i din që komuniteti Roma Shkali Egjiptian kam praktis shkollën në përmasa gozhat më dha, bëjnë punë, fëmijët e vegjël punë të cilët nuk janë për ta, dalin në rrugë dhe krejt esenca është që ata të rikthehen në shkollë. Dhe ndër të tjera ju keni kontribuar dhe me institucione të cilat edhe ua kanë ndalë do të të dhe asistencën sociale atyre të cilët nuk i kanë dërguar fëmijët në shkollë. Por prapë se prapë kanë pa disa rrëfime të tyre ku thonë se fëmijët dalin, punojnë, fitojnë dhe 15-20 euro dhe do të nuk ju ka bërë përshtypje. Si të eliminohet kjo dukuri, kontributi po besoj i Liridonit dhe ambasadorëve të tjerë është i madh në këtë drejtim. Po, jashtëzakonisht shumë i madh edhe kjo kontribut duhet të vazhdoj me një farë forme. Ne bashkë për qëtë arsye edhe jemi këtu të e promovu këtë qmim për shkak se presim edhe të tjere të japin një kontribut të tjil, për shkak se një lëvizje ma e vogël të cilë ne e bujmë si qëqni për komunitetit të cilat ku është rast jashtëzakonisht shumë indishëm mundet me pas kontribut të jashtëzakonshëm në të ardhmen. Sa i përket punësimit edhe problematikave tjera me cilat ballafaqohen komunitetet, është faktike kjo dhe është një dukuri e cila po ndodh vazhdimisht, e cila është vështirë për të ndaluar, përveç se punojnë edhe përveç se ballafaqohen me punë të vështira, ata po ashtu qëndrojnë edhe në rrugë dhe edhe mirën me punë të cilat nuk i përshtaten aty nëse fëmijë, edhe është një dukuri e cila kërkon angazhim të përbashkët. Ne si organizatë jemi të e bu maksimumin që mos me pas dukurit të tila, mirë po... A është zvoglu, a ka rënë numri këtyre fëmijëve? Fëmijët vazhdimisht dalin dhe punojnë punë të vështira. Ose dhe të pyrsin një doni, si janë bush mandjen? Ndërta kanë prindrit,
që këta fëmi të rikthehen në shkom, me që e përmën dhe rastin në fundit. Në të bëmi sinqert, shumë sinqert, atë ditë kër ka ardhë Denisi, në fakt, më angazhoj psikologi e shkollës, sepse kemi një program, apo në kuadrë të këshillit për parandalim të praktisës të shkollimit nga të gjithë fëmijët, pa dallim etnie, apo komunitetin këtë rast, pra për të gjithë punojmë, pra për të gjitha komunitetet që ekzistojnë në Kosovë, në njëjtën mënyrë. Dhe në rast se një familje apo një fëmijë nuk vjen në shkollë afër më shumë se 3 javë, atëherë këta antarët e këshillit vazhdojnë çdo javë të shkojnë të marrin nga shtëpia për në shkollë, çdo ditë të ditë të javës. Pas 3 javësh. Po, jo, çdo ditë pas 3 javësh u bën mutën i bora. Pra çdo ditë të javës vazhdojnë, po jo çdo herë lajmërohen në shtëpi, po atë ditë në praktikë dhe Denisi nuk ka për dera, nuk lajmërohet. Kush natyrisht në shumë se 20 minuta ne nuk mund të humbasim kohë se na presin edhe shumë punë të tjera në objekt shkollor. Dhe natyrisht se kur bëhen 3 javë, nga një herë vinë, nga një herë nuk vinë, e shohën që nuk është bashkë praktike rregull që janë duke viju shkollimin në vazhdimësi, atëherë obligohen a unë, kur të më lajmëron psikologja shkollës, që të shkoj bashkë me të, si që nga po Denisi, të rokasim në derë. E ti eftojmë për në shkollë, natyrisht atë ditë erdhën, fatmirësisht, lajmëruan para që... Qëfar komente kanë? Pse nuk t'i bëjojnë? Mirë, po se ishte pytja me dy nën pytja. Dhe të regova pak kronologjin dhe punën si e bëjmë. Pytja është ma konkrete, a kemi kësi probleme, ndoshta që shë kuptova me shumë fëmija apo familje që praktisim. Ju thëmë të drejtën e vetë me familje, tash e 12 vite që jam mullheqës, po e edhe sa vite, 17 vite, 20 në nësimblënje, që ka rastis të ndodhë në këtë mënyrë. E që të mirët qendra për punë sociale, edhe asata, edhe ata me vetura gati 4 muaj, edhe pse është dikun 200 metra prej shkollës shtëpia e ka pa... Afërsi shumë e vate. Shumë afër, me vetura kanë shku mi marë qendra për punë sociale edhe të cilën shkollë, veç me bo atraktive. Se ma sa herë shkojmë, ndalim në dyqane aty afër, në markete, për t'ju bler gjatë. Mi stimulu. Ashtë pengesa familja, prindërit, sepse më mon ka rastisur të flasë me fëmije dhe kanë thënë që jo, mama po thotë, ma mirë me shqipë, ma mirë me dalë, se sa jo, në fakt, kjo familje është interesant, nuk ka abuzojnë me fëmi, nuk i qesin në rrugë për të bler, apo për të shita, apo për të kërkuar në lëmosh, mund të jetë faji i familjes se së që del gjumi bashkëherët që shë të regaj edhe baba me nëzjuqun herën e fundit, kështu që nuk besaj që është pengjes. Po si dukurin, nuk mund të flasim të është për raste konkrete, si dukurin? Para 12 viteve ka qenë drona. Po ka përparu dhe të gjendje, është më e mirëne, po e vrej me falë dhe punës t'juj si u dheqës, i shkollës dhe i shumë akterve të tjerë. Ne kemi bërë një punë simbolike që duhet të bëjmë shumë, kam bërë edhe shkolla tjera për rreth me ngjajshëm punë, si kurse unë nuk dyshoj që çdo drejtor dhe shkollë në komunën e Prishtinës, ndoshta edhe më gjerë, e bën punën e njëjtë, me përgjithësi për kushtim. Fakt, mua e kam deklaruar edhe në media tjera, edhe para se t'jem me këtë shmim, që mu më ka eduku familja, që të mojtë mës bëj dalime as kulture, as rasore, as fetare, as njëri unë e shumë si njëri, edhe e kuptoj me asë sa fletë. Pra e dëgjoj, procesoj në mendje, e shikoj se qëfar po mendon dhe kështu është komunikimi me mua, pra nuk gjykoj, nuk paragjykoj e kështu me radhë. Liriton edhe një pyetje tjetër. Nëse do të jetë një organizim i mirë, do të thotë edhe i udhëheqësve të shkollave të tjera në nivel vendi, po mendoj, por bashkëpunimi shumë i madh edhe me shoqërinë, me organizatat e ndryshme, a mundemi në një të ardhme të afërm të kemi të gjithë fëmijët në shkollë, sepse po vrejmë që braktisja e shkollës nuk po bëhet vetëm nga komunitetet, por po bëhet edhe nga të gjithë shoqëria në Kosovë? Unë mendoj që në vazhdimësi Ministria e Arsimit është duke dhënë ngjajshëm çmime mirënjohje për të gjithë drejtorët dhe shkollat të cilët raportojnë në sistemin e menaxhimit të informatave arsimore që është online për braktisje të shkollimit, e që unë
edhe tezën e masterit kam mbrojtur pikrisht për braktisë të shkollimit, unë nuk konsideroj që duhet me shrujt që braktisë dikur shkollimit, se ma shtamu përgjithsin që këtë qëfar bëra onë, që braktisin mi shkollimin, do më thonë mu vjen tërp me dhënë dhona aty që ka braktis dikur shkollimin, e të mësë kemë dhënë unë maksimum mundimin, kështu për shdo ditë të shkojnë në shtëpit e tyre, tjep maksimumin qendra për punë sociale, tjep maksimumin pastaj gjukata, sepse kërës ka shku edhe gjukat, do më thonë që të bëjmë diçka, të njallim këtë familje që të zhojnë më nxet të të bëjmë në shkollë, e që të gjitha këtëre punojmë në këtë drejtë, mund më ndaj që të pak të në dy të trejtate vitit mund t'ja dalim që të arrim që të vinë në shkollë të nëzënës. Pra, Denisi mund të rëgojë për shumëllë se... Përveç Ministrisë Arsimit, përveç Ministrisë Arsimit që japë shmime natyrisht për ata që kontribuojnë në këtë drejtim, edhe drejtorit komunale të arsimit, përgatësisht komuna e Prishtinës në vazhdimësi në kurajon edhe kërkon material dhe raporte për punën që bëjmë për me fëmijët të komuniteteve në vazhdimësi, e që natyrisht për çdo familje, çdo 3 muaj ka dhe një pako ushqimore, pakoja tjetër higjienike nga pikrisht në komuna e Prishtinës, që është komiteti për komunitete edhe këthim. E, pas pjesës institucionale nga si për me, jemi ne në shkollë që të reguam pak ka shumë në pika shumë të qarë që farë bëjmë, natërështë për shkak të qmimit ne duhet të bëjmë pak modest, duhet të partim pak respektin të tjerë. Kjo ishte në hierarki, edhe natërështë organizatat jo qeveritare cilat kontribuojnë në vazhdimësi. Êshtë dhe vërdet, si që datë jo ndodhë dhe nga komunitetit dhe mashkali e gjithë janë, nuk e di apo ndodhë në Prishtinë, nuk besaj, dishojnë atë, po në komunat tjera, si që kam dëgjuar, ka raste. Po edhe nga komunitetit shqiptarë, sidomos klasat e 8, në zakonisht, po dëgjojmë që po e praktisin, po fillojnë punën, apo diçka tjetër. Por që, në vazhdimësim, duke punuar, e të regohar ministri, dekalat, shkollat, për të mësë ndodhur kjo, apo edhe nëse ka braktisës potencial, atëherë duhet të përpiqemi e të parandalojmë. Andaj, kësha të përpiqemi sa liridon kemi, kësa ambasador të tilë kemi? Janë troll. Janë troll, a? Po. Se duhen pak më shumë. Po, normalisht, një kontribut i tilë kërkohet jo vetëm me një vend të caktum si që është Prishtina, por kërkohet me pasë në gjithë rajon të Kosovës, përshkak se është jashtë zakone shumë e nevojshme edhe një vullnet ka që mirë për me opë kontributin që me pasë në zonës atë sukses shumë është diçka që normalisht ka me pasë të mirat të cilat ka me i sjellë në të ardhmen. Unë edhe një çështje deshta me diskutu pak me Liridonin. Në qofë se bashkëbisedojmë me nxënësit, do të thotë me këta që janë të shkollimit filor, të lartë, të mesëm, të ullë, si që janë këto ndarje që janë bërë. Një numër i madhë për e tyre thunë se nuk ka shumë atraktivitet në shkollë. Kërkojë një sistem do shta pak më ndryshe. A mund të jetë edhe kjo njëra prej arsyeve që në Kosovë duhet të ketë një sistem tjetër të edukimit më atraktiv, që shkolla të jetë e këndshme dhe jo obligim dhe jo e dëshirueshme shumë për me qëndru një pjesë madhe ditës aty. Në rritë kjo është sensitive dhe është shumë e gjandë. Për shambull më brëm me disa kolegë që ishin edhe nga drejtoria komunale dhe drejtor shkolla është në penzion, drejtor aktual. Në gjashme ka qenë tema rrëth 3 orë, por nuk mjaftuan ato minuta. Me gjithatë, po, është shumë dimensionale, por shumë e rëndësishme. Duhet të ndërhyjmë në sistem, sepse natyrisht që tash jemi në shtëpi me televizor dhe me përballë ekraneve të ndryshme që lidhen përmes internetit dhe e shohim botën gjëra shumë kreative nga një jetë reale, po janë fallso, po që natyrisht ato që i shohin fëmijët vazhdimisht në ekrane që i kanë në duart e tyre apo para syve tyre, nuk i gjejnë, mendojnë që duhet të jetë edhe në shkollë. Pra, zakonisht ne kemi thënë, unë personalisht kam shkruar dhe kam thënë nëpër media të tjera, që ne duhet të synojmë të sjellim, të bëjmë shkollën si shtëpi. Domethënë ambientin e shkollës ta bëjmë si shtëpi. Pra, me dy mësuese që kam pas mirë kuptimin dhe e kam kuptuar realitetin, ne kur kemi qenë në Finlandë, se jemi punjazuar me një shkollë në Finlandë, një në Suedi, tash në Itali,
tjetrën, po atje kemi pa një ambient të maksim shtëpi. Pra ka pas kotuqe, ka pas shtretër, ka pas karika si të klasës, ka pas televizor, ka pas ekran tjetër smart, iPad-a tjetrën anë. Pra ndaj ka shumë lumëturi atje, gjithë komunitetet janë të lumëtur në Finland. Të pihet të ndryshëm e kështu me radhë. Pra, dhe si jardhëm të filluam, pra në shkollën të në një klasë ka kaos shtratë, gjyllës, pra të dhomës, ndajës, me qenë se nëse i bërë me qëndru fëmis shumë gjatë në një karrige të fort të drurit, atëherë nëse fillon me pas dhe një shpine apo këmbësh, shkon ullet aty dhe vazhdojnë detyrat. Pra, kjo është qëllimi, të sjellim shtëpinë në shkollë, pastaj internetin që të mos e blokojmë në klasa, të shfrytëzojmë në vazhdimësi për prezantime edhe për me ndërlidh me orë mësimore. Është e vërtet që duhet të jemi kreativ, të sjellim shtëpinë kushtimisht apo figurativisht në shkollë, dhe që të bëhemi më atraktiv. Natyrisht kanë shumë vendë, nëse i ndave nivellet, këtu folja për ciklin e ullit, për nivellin 5-6 deri 9, mund të themi që kanë shumë lëndë, janë shumë të ngarkuar, kanë filluar shumë praktika me vendet e cilat janë shumë lartë në PISA që marrë për shembull shkencat e natyrës, të bëjmë një mësim lëndës, të bëjmë gërshëtimin, jo të kenë 3 mësim lëndës, 3 lëndë të ndryshme, por në një lëndë të fuzionohen, pastaj të punohet në rezultate. Persona që merren me plan programe dhe kurrikula e dinë se çfarë flas, edhe ata që janë arsim, po edhe pastaj janë shkencat shoqërore apo humane, me një mësim lëndës mund të kryhet që procedura, matematikë edhe teknologji, një mësim lëndës e kështu me radhë. Në momentin kur fëmija ka pak mësim lëndës, pak lëndë, nuk është i ngarkuar, si kur tash me 6 lëndë dhe me 15 lëndë, ka dallim shumë të madh. Po të vim në 6 lëndë të fuzionuam. Unë po friksom sepse kjo teme e gjatë dhe kone kemi pak të limituar. Sepse kemi frikë që këtu kur e kemi shkruar do të thotë çdo fëmijë në shkollë, po friksohem që kjo braktisje mund të shkojë nëpër masa më të mëdha, apo ndonse prindi ndonjëherë nuk lejon dhe bën presion të madh, por nuk është esenca që fëmia të shkojë me presion, por shkolla të jetë ambient si në shtëpi siç e diskutuam. Dhe po urojmë që po na dëgjojnë edhe instancat më të larta dhe të ndërmarrin diçka në këtë drejtim dhe bisedat e radhës t'i flasim për ambasadorë të tjerë dhe për suksese më të mëdha të fëmijëve dhe të gjithë sistemit arsimor. Faleminderit për prezencën. Faleminderit për punën e mbarë. Faleminderit. Dhe shkojmë tani me marketing.